Dy viktima në Roskovec, ky ishte bilanci i grindjes mes fëmijëve. Dy viktima është bilanci një krimi për motive të dobta që ndodhi mes ditën e sotme në fshatin Kurjen të Roskovecit. Altin Kukaj mori jetën Xhaxha dhe Nip, të identifikuar si Vladimir dhe Gramos Kurti, në ambientet e një lokali në pronësi të viktimave. Raportohet se shkaku që ka shtyr 49-vjeçarin të marrë armën automatike dhe të qëlloi mbi ta është bërë një grindje mes fëmijëve të tyre që është regjistruar mbrëmjen e djeshme. Sa ka që në momentin që ka ndodhur ngjarja, dy viktimat kanë qenë në lokal në qendër të fshatit që e kanë pronë të tyre. Ndërkohë mediat kanë arritur të sigurojnë dhe pamjet nga momenti kur autori i ngjarjes shoqërohet nga disa efektiv të repartit Shqiponja për në komisariatin e Fierit.